Kryeministri Kovacevski thot se duhet të lihet hapësirë këtij procesi dhe duhet të bëhet përpjekjet që ndryshimet kushtetuese dhe gjithë procesi integrimit në BE të rrjedhin më shpejt. Ai këtë deklaroi pasi që presidenti i shtetit Stevo Pendarovski në intervistën e djeshme tha se ndoshta ai proces duhet të lihet për mbajtje së ardhshme parlamentare. Treba da mu se ostavi prostor na ovakov proces, zatoa što ova se odluki koji što za žal секогаш има некој во политичкиот спектар кој сака да ги искористи за свој личен чар, да игра на емоциите на граѓаните, да игра на популизам. Прво, ние ќе се обидеме овој процес да се заврши побрзо, затоа што не сакаме да прво другите земји од регионот отидат пред нас. Президентот Пендаровски на интервист тексој се ај влерсон се пропозиме францезашт и мир dhe se do të angazhohet që të ndodhin ndryshimet kushtetuese, por nëse deri në fund të vitit nuk votohen, do të duhet që të lihen përmbajtjes tjetër parlamentare. Ja bi sugeriral që ako, pod pretpostavka, ne možemo ova prvo të do napravimo dene, sutre, zadutre, ne se držime do rokovi 30. Novembri i 1. Dekembri, ovi pri do kraja na godinata, da je mavneme ta работа, stajme ad acta i da mu dozvolime na utrešnjiot parlamentaren pobednik i koalicija, da se bavi so ta prashenje. I kje, najte, so sila obavina ne biva. Ambasadori Europian David Gir nuk a dashur të komentoj një deklarat të til dhe vetëm ka përsëritur se ndryshimet kushtetuese duhet të bëhen sa më shpejt që është e mundur sepse duhen për të vazhduar rrugën evropiane të vendit. That is in the hand of this country, it's in the hand of Parliament and nobody else. Of course, that's a sovereign decision for this country to take, but once that decision is taken, then you would move to the next step with no other decision being taken on the EU side automatically. Sa i përket çështjes së amendamenteve kushtetuese, opozitarja VMRO-t dhe PMN-e ende nuk e ka ndryshuar qëndrimin se nuk do pranojnë ndryshime në kushtetut, nën siç po thon diktatin bullgar.